Zhvilluar në qytetin e Lezhës një takim trajnues me punonjësit e bashkisë Lezhë dhe drejtuesit e saj nga disa profesor për sa i përket reformës territoriale. Qëllimi i këtij trajnimi ka qenë rritja kapaciteteve të punonjësve të bashkisë Lezhë dhe të njësive të saj administrative. Në këtë takim trajnues është diskutuar për sa i përket reformës territoriale, të mirat, vështirësit dhe mundësi që ajo ofron, është diskutuar nëse ndryshimi reformës territoriale ka ndikuar pozitivisht apo negativisht. Gjithashtu, janë dhënë ide, mendime se si bashkit dhe njësit administrative mund të thithin fonde, si të bëjnë projekte me donator të huaj dhe donator vendas. Qyteti Lezhës është një vend mjaft i favorshëm për të zhvilluar projekte, duke qenë se kjo fundit ka një pozitë mjaft e favorshme për zhvillimin e turizmit.